Po që ndëruar është gjëna me mbajt hajmali edhe a mi besuat që ati hoxhët që mi merë 150 euro për në hajmali. Se unë si jam di mirë, kam desht me më shkatru prej burrit me sehire. Që kam me bëhë se si jam e knashtëne me qëta hoxhëllarë që marrin par ama për i frigës që po ndohëna nga burri hala e mbajt që atë hajmali ju përshëndes Zoti ju rujtë. Për kësi pare, Allahu të rujtë, ja Rabbi, hajmalia nuk të mbron prej ndarjes, prej burrit, e asë nuk të bashkan me burrin, pra asë nuk ndan, asë nuk të bashkan, sepse nuk është fati dhe jeta ndorën e hajmalis, por është ndorën e Allahu të madhruar. Kje punë është të kryjë, është në dorën e Allahu të zëvëgjel. Pa dashtë Zoti nuk bëhat kur gjo. Gruja asë nuk merët me hajmali, e asë nuk lëshohet me hajmali. Burë asë nuk afrohet me hajmali, e asë nuk largohet me hajmali. Ato janë mashtrimet njerëzve të lekë. Ti po dëshën se ata të kanë bërë keq ndoshta, dë burët të në familjes, ndoshta dikush më i largët, 28 din, pas për dija po kuptohet që ashtu aja, dhe ti ke frikë se ata po dojnë me da, kush dhe qoftë. Sani më i miru i motër është mas namazet, inshallah namazin t'i e falë, me bëdhë dhikër, sabah dhe akshëm. Dhe me lutë Allahu në madhruar, me të mbrojtë Zoti. Me të mbrojtë Allahu. Për i rëndësisë të dhikërit në përgjithësi, dhikërit dhe me thanë që përkëtujem Allahu në mas sabahit dhe mas akshamit, apo para akshamit që atë kësë prishpon. Për i rëndësisë ti, në veçan ti, këndimi dy kulauzave, kulauzu bi rabbil falaq dhe kulauzu bi rabbin nas, është me na mbrojt Allahu prej syve, syshit, prej magjive, prej sehireve. Me na mbrojt i madhi Allahu Azza wa Jall. Për të arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç ka në hadith të vërtet, ka këndu dua me na mbrojt Allahu, me mbrojt Allahu prej këtyne seneve, e pastaj, kur kanë zbrit dy kulauzat, kulauzu bi rabbil falaq dhe kulauzu bi rabbin nas, i ka lanë të dua dhe i ka marrë të Koranit, dhe ka kënu këto. Mirë, po me gjithate, për pas ty në krejt, nuk prish pun me shkutë ndo një hoqë, i cili frynë me Koran dhe me sënet. Jo pun hajmalije. Por frynë me Koran dhe me sënet. Nëse tep në i ujë me pi, në i diska, në i nuk ka dertë, në i vajmë u lyme të, në i nuk ka dertë. Por e hemali me bajt në krahë djatë, në krahë majtë, këtë adion, mu nuk më duket kjo punë legjitime, nuk thëmë se është haram, nëse hemalia nuk ka shirkijat, por ka vetëm Koran. Nuk thëmë se është haram, por thëmë mësë me bajt. Nga friga se, po të shko mendja ty që shpecik ti, se hemali është e cilat mbronë, e jo pasha Zotin Allahu të mbron. Se jo hemalim, po kam Korani këtu dikon. Këtë Korani me marrë me veti, nuk të mbron, pa dashtë Allahu. Bëti hava këtë Korani me marrë, jo një hemali, me 2-3 jetë e 5. Në ndë, atë hemalim unë dëshme përdor, ndodhë, habitesh në përvenet në dyte, në bani e tjere tjere. E nuk javlen. Kështu që vlanë me ngutë e hemalin e hjek, dhe është në nëzjerë me kallë e djek, i lutësh Allahot me të mbrojtë Zoti të barëke vë të ala. Ese për këtë asaj 150 euro, ma pak a ma shumë, ti për ata më së ledhë. Se si njeri e ka për veti. A ka drejt hojgjë, a s'ka drejt me të lipare, a je din. Dhe a je banat me sejle, se vapin e gjënaj. Ty e nuk të interesen. Ty të interesen, a kam të drejt me bajt hemel, ja nuk kam. Allahu të rujtë ja Rabbi.